disa prefere kanton që janë jashtë vendit, si do të qoftë qëllimi jonë është që... uzeti u obzir, isto tako, srpska zajednica, veliko nepoverenje, postoji strah, nedovoljna informisanost, mi članimo zajednici da se da se više uključe u komunikaciju sa građanima. Fakt, ju mirë që përshirë se i përmendet. Demarkacioni është domos dëshmërime kalune për vendin e Republikës e Kosovës. Mendoj se o përmbyll debati me të tjera shumë rëndë kësaj çështje. Gjithçka është shumë e qartë. Nëse ne duam liberalizim të vizave, demarkacioni, për përshmëri me marveshe në arritur në gërë 2015, duhet të kalëri në kuvendin e Republikës e Kosovës. Pra, pashë është përgjësia ju në të i bëjmë 2 të tretat në kuvend, në që proces të kalëri. Pastaj, ndohë liberalizimi vizave, kjo që është e sigurit. Ta shara thona që është nënshkru marveshe, ku që kanë nënshkru, unë i qëndroj fuqeshën pasësori në pasatina në shkrimi, dhe sve se ka qenë një drejt. E ku te kopi një në ndryshme, mund dalje shkresat në ndryshme, por faktet nuk në ndryshojnë. Sepse kemi presim një Komisionin Shtetërën të Kosovës, të ekspertë në ndërkëmtarë që ka qenë Amerikanë, Britanet, Gjermanë, kemi presimin e NATO-s, kemi presimin e Departamentit, Shtetit, presimin e Dorë, të rëndër është Presidenti Obama, zë është Presidenti, Biden, dhe tash konfirmimin e takimin e fundit që kam zhvilluar në shtëpinë e bardhë me Zelenskij, presidentin Pence. Na nuk dimë me kanë tjetër më konsultu, me trupë bashkimin Europian, NATO, Washingtonin, këtë adresë nuk kemë qëndrushme dhe të besushme, po shkërkoni ekspertizë akademike të katedrës të bollafaqimeve të ideve, brenda për brenda, nëse të i kalen ekspertizat e NATO, të departamentit shtetit, shpizë, bardhë, NATO, Bruxellit, nërsej se sinqerisht, është e dëmshme që është agitje për vendin tonë. Jam i bindur që kjo hap final liberes e Kosovës me forësat armatosura pas një periullet e gjatë e zhvillimit e forësave të siguris në një partneritet e shkëllqyër me shtetet e bashkuarat e Amerikës, KFOR-in dhe NATO-n, është një interes të gjithë qytetarëve të Kosovës në interes të gjitha komuniteteve të sigurisë dhe paqes në Kosovë dhe në rajon. Për me tepër, duhet të bëjmë të qartë se forcat armatosura të Kosovës nuk paraqesin asë një lloj kërcënimi ashtu si që nuk paraqet sot asë një kërcënim forca sigurisë Kosovës. Ky proces i filluar vite më parë, gradualisht, ka që duke shkuar të rritë fazës përfundimtare. Ashtu si që ndonë në shumë procese, duke që edhe procesi transformimit të forcës sigurisë e Kosovës në forcët armatosura të Kosovës, kanë gjallur shumë debate që shpeshherë për cilë me keshë kuptime që ndërlidhen, kryesisht në sësi duhet të ndonë transformim. Disa shtetet e NATO-s konsiderojnë që këtë proces për shkaqet e njohëra do të bëtë vetëm për mes ndryshimeve kushtetuese. Ndërsa disa shtetet e tjera konsiderojnë se në rast se kjo nuk arrijet në përmjet ndryshimeve kushtetuese, atëherë i njëjti proces mund të përfundojë me ndryshime ligjore. Ajo që farë është të pësorë për të sëruar për opinionin e mbrendshëm e veçanërisht për shtetet antare të NATO-s, është fakti se pavarësisht me njës përqovët me ndryshime kushtetuese apo ligjores. Këtë kjo proces është kushtetues dhe legjitim. Pra, që t'jemi qarë, asë kush nuk mund të blokoj qëllim shumë këtë proces, asë kush nuk mund të rejë veto ndaj këtë procesi. Sepse, pavarësisht, mënyrë se si do të përmëndoj procesi,
Ky është një proces kushtetues dhe ligjor, të cilin nuk mund ta kontestojë askush. Jam i bindur që ky hap final liberes e Kosovës me forcat armatosura, pas një periudhe të gjatë të zhvillimit të forcave të sigurisë, në një partneritet të shkëlqyer me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, KFOR-in dhe NATO-n, është në interes të të gjithë qytetarëve të Kosovës, në interes të gjitha komuniteteve të sigurisë dhe paqes në Kosovë dhe në rajon. Po theksoj këtë fakt për të hequr disa keqkuptime që mund të ekzistojnë tek disa shtete anëtare të NATO-s. Ndryshimet kushtetuese për këtë proces janë të domosdoshme, vetëm në kuptimin simbolik, pra të ndryshimit të emrit të forcës sigurisë së Kosovës në forcat armatosura të Kosovës. Të nderuar të pranishëm, gjithashtu, nëpërmjet ndryshimeve kushtetuese, ne sigurojmë një përfshirje më të gjerë të të gjitha komuniteteve. Gjë që do të bënte më të lehtë rrugtimin e Kosovës drejt antarësimit në NATO. Jam i bindur që kur do t'i bëjmë forcat armatosura të Kosovës, do t'i shohim që edhe këto forca do t'i jenë vlerë për bashket e të gjithë neve, që shprej karakterin shumë etnik të këtij shteti dhe shoqërisë kosovare. Edhe sot, ne të gjithë jemi krenarë, se në përbërën e saj, PSK-s janë 103 përfaqësues të komunitetit sërb, që punojnë krah për krah me pjesëtarët e tjerë të PSK-s për të fuqizuar atë dhe për të bërë të gatshëm transformimin e forcat e armatosura të Kosovës. Oficerët shqiptarë dhe sërb sot gjenden në akademit me prestigjioze ushtarake botërore, prej West Pointit e tutje në përgatitjet e detyrave të reja që i presin me të armë. Jam i vetëdijshëm për shqetësimin vizotruese tek politikanët dhe qytetarët sërbë për procesin e themelimit të forcat të armatosura të Kosovës. Së pari, do të vazhdojmë të bisedojmë, të hyjmë edhe vetë në këtë proces, që të bisedojmë nëse duhet qoftë nevoja për çdo ditë me politikanët sërbë, por dhe me qytetarët sërbë të Kosovës për të shpjeguar pse ne duhet i bëjmë forcat armatosura të Kosovës. Dëshirojmë të potencojmë se dyert e presidencës së Kosovës janë dhe do të jenë të opra gjithmonë për të biseduar për këtë temë. Por për çdo çështje tjetër që i preokupon politikanët dhe qytetarët sërbë të Kosovës. Së dyti, është thënë pas tjerash për politikanët dhe qytetarët sërbë që Kosovës nuk i duhen forca e armatosa, pasi që KFOR-i është garant i paqes dhe stabilitetit këndej pari. Por ne e dim të gjithë së bashku që KFOR-i nuk mund të qëndroj për gjithmonë në Kosovë. Për më shumë, është interes i KFOR-it dhe i paktit NATO që sa më parë që është mundur Kosova të qëndroj në këmbët e saja dhe në këtë segment të veçanë të sigurisë. Tek e fundit, forcat armatosura do të bëhen në bashkëpunim të plotë me KFOR-in, paktin NATO dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Ajo, që është ky që e që kemi konstatuar, pra si përfundim ky, është që ky proces duke duhej të ndërlidhej me agjendën e gjerë që aktualisht ndohë, pra procesi i negociatave në mes të Prishtinës dhe Beogradit. Me vonë do të vim të ajo pse kemi nxjerrë një përfundim të tillë dhe pse do të ishte kjo me rëndësi që të ketë një lloj përparimi nga ana tjetër. Në këtë proces është domosdoshme që nga qeveria e Kosovës në mënyrë të qartë të kuptohet dhe të adresohen të gjitha frikat dhe nevojat për popullatën serbe në Kosovë, në mënyrë që i tërë ky proces të këta përshumicën e dy fisht dhe përfirin edhe të komunitetit serb. Në shkallimi i kushtet tutës nga ulëntimit dhe bisedat që i kemi pas dhe të ishtë absolutisht e papranueshme. Nga në tjetër, ajo që kemi dëgjuar është që në shkallimi i kushtet tutës në këtë mënyrë do të dërgon të
një porosi, mesaj negativ në tërë shoqërin, sepse nëse anashkalohet kushtetuta dhe përmes ndryshimeve të ligjit, të bëhet kjo del që askush nuk e ndjen vetin të sigurt dhe mund të anashkalohet. E që është kyçe është se niveli i lartë i frikës dhe i mosbesimit sa i përket transformimit dhe themelimit të forcave të armatosura të Kosovës është i pranishëm të komunitetit serb të Kosovës. Me tutje, çka do që do të bëhet sa i përket ti procesi dhe transformimit të forcës se sigurisë është e domosdoshme të përfshihet kjo komponentat e mirat parasysh, pra që të jemi të sigur që procesi koji je najbolji mogući. Ovo kažem zato što primetili smo da od samog potpisivanja Briselskog sporazuma i u zadnje 4 godine proces integracije severnih opština i srpskog stanovništva u kosovski politički i pravni okvir je neuporediv sa onim što se dešavalo u prethodnom periodu i to je sve indirektno zasluga Beograda. U tom smislu Beograd je faktor koji stoji tu, koji može da omogući da se neke stvari na kraju krajeva i dogode. I to se treba definitivno uzeti u obzir. Na samom kraju pomenuto je da sada ima, koliko sam čuo, 103 članova srpske zajednice koji su članovi kosovskih bezbednosnih snaga. Broj se povećao, verujem da u julu ove godine je bilo da je 61 osoba iz nevojčinske zajednice na Kosovu se priključila kosovskim bezbednosnim snagama, od kojih je veliki broj dolazi iz srpske zajednice. Ovo jeste činjenica, ovo i dalje ne odražava tu etničku raznolikost Kosova, koliko bi trebalo. Spod vas vetëm në kutimine shtetsis, por po ashtu... Mirë se ovje në këtë konferenca që ne kemi organizu. Dhe kontributi Kosovës në brenda vendit dhe një mëgë, dhe kjo sigurisht dhe kjo ka qenë ashtu e profesore Josef se ka pasur në njës, që tjerë të fondë të ti dhe në tjerë në tjerë. Përfaqësues të komunitetit sërb nga shqetin nga forca civilisë Kosovës të se kanë arë enka së të nga komunitetit